Шефе, ние си гадува. Ние? Сиде. Ние, он е шеф от Тилне. Не си. Та че си фили ми, а? Да, тогава ми е пропарах се. Сиде, да? Ние бъдме да е чик рейго, да готвам. Е, готвам. Да сматваме да го. Та не си тут, та фили ми не е джет вогл, бъдме ми салат си фили. Ти е шеф. Окей, рейго. Не е пърджиде шурдра, да е. Па ти е да. Вашда. Кюр сектори, ku ne bëjmë pjesë të salatat. Luqi, Luqi. Pa. Zoe, Majbani. Sa kam fillu punë? Pa. Part time. Pa, të shi... Pa, më thaj një dolar të akoj Luqin, se ti e pa jo punët. Pa, të i ke gati. Pa, i shof, të shafkat. Pa, shafkat janë për të vendosë aty të... Pa, shafkat. Të veni aty të ndroj. Ato që janë gjusma ti mush me këte, apo ti ndroj fare? Jo, gjusma ti dhe në fare. Okay. Të i ke detergentet e banjove. Pa, këte ka mera, po, te këtu. Do pastrosh, kjo është për te. Pastru pa, pa, ja. Vëcën. Pa, pra, pa, këte kam... Ke për pastru 5 dhoma totale. Jo, mera kiju në kështu. Pa. Pa. Edhe... 5 dhoma, e? 5 dhoma totale. Në fund të fare, masi të barësh dhomët, do i bish koridorit me fshes korendi. Sa ka kësa pasi një këtu? Po, shumë kemi. Ta që bedala mi mu që bëj punë shumë, apo që të datë ka i shumë edhe koridore 5 dhomët? Që i kemi në kërkesat, po shqyqy që erdhe dhe ti herë t'i japim i dorë më. T'i japim i dorë? Mirë. Part time, jam i shalloj po i përqejtë. Ku është dhomët të shi? Them se po. Ja dhoma... Te të tërheqja po të shtyj, më mirë? Do të shtyjsh. Me shtyj. Luqa, rofsh. Faleminderit. Unë besoj se ngjeshë kënaqësi. Po pa të ndajë pa qartë, mund të mjaftosh se do vi. Okej, faleminderit u çu. Rrofsh. Punë të mbar. 5 dhoma, edhe korridor. 5.